Pse qeveria tentoi që ta kalonte përgjegjësinë te Komisioni Qendror I Zgjedhjeve lidhur me votën e emigrantëve? Në fakt nuk është se është vetëm përgjegjësi e qeverisë, sepse qeveria është në pikpamje politike përfaqëson një pjesë të politikës shqiptare e cila edhe pse në pikpamje formale me ndryshimet e fundit që I ka bërë kodit zgjedhor ka përcaktuar të drejtën e diasporës për të votuar atje ku ka vend banimin. Në mungesë të rregullave të detajuar, kjo ka qenë e pamundur për KQZ-n dhe objektivisht të themi dhe kështu rrjedhimisht ky proces shkoi drejt dështimit. Ishte objektivisht I paarritshëm në kohë për shkak të kohës së ngushtuar apo kishte një qasje të forcave politike që nuk është se ishin të gjitha palët dakord që të shkohej drejt një hapi të tillë këtë vit. Nëse palët politike do të ishin dakordsuar në lidhje me procedurat të cilat ne propozuam mbi regjistrimin e atyre të cilët do donin të votonin atje ku kanë vend banimin, ndoshta koha nuk do ta kishte, koha e shkurtër nuk do ta kishte atë efekt që pati, por u pa qartë që mungonte dakordësia e palëve në këtë proces dhe këtu nuk po flasim thjesht edhe vetëm sepse ne duam që të mbajmë hatrin qoftë edhe bashkërisht të gjitha forcave politike, por duke qenë se procesi ishte shumë kritik dhe në përgjithësi këto zgjedhje janë shumë kritike, nuk dëshironim që të vinim në diskutim kredibilitetin e këtij procesi, duke I shtuar procesin e votës së diasporës me një set rregullash të cilat njëra prej palëve nuk do ta pranonte. Nuk do ta pranonte.